Mevlani u pendua për këngën dedikuar ish të dashurës së tij. Ish konkurrenti reagon ndaj Ledjanës. E bukur sikur. Mevlani dhe Ledjana vijojnë të jenë në qendër të vëmendjes me marrëdhënien e tyre që ka patur pafund luhatje. Don si dolën bashkë nga emisioni, ata u dukën se I dhan fund përfundimisht lidhjes së tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ish çifti nuk ndiqen as në rrjetet sociale, por nuk ka munguar thumbat për njëri tjetrin në publik. Së fundmi, ish konkurrenti ka zhvilluar një intervistë ku smundi I shpëtonte pyetjeve për Ledjanën. A është penduar Mevlani për këngën që I ka dedikuar asaj gjatë kohës së njohjes së tyre në emision? S'mund të them që jam penduar, u shpreh Mevlani. E ndërsa për një përgjigje për intervistën e Ledjanës, ai shprehet: Ledjana, e bukur si kurzana, dhe madje Mevlani ja këndoi sërish.